Në periudhën e sundimit të mbretëreshës Ilire Teuta, pirateria në det ishte e ligjshme, madje konsiderohej si një profesion mjaft praktik dhe shumë i respektuar. Mbretëresha Teuta hipi në fron në vitin 231 para erës sonë, menjëherë pas vdekjes së bashkëshortit të saj, mbretit Agron. Më shumë se flamurit tradicional shqiptar që ishte tmerr për armiqt, forcat e saj më të frikshme ishin piratët ilirë. Mbretëresha Teuta u kishte dhënë liri të plot anijve të saj në detin Mesdhe. Piratët ilirë në atë kohë ishin të njohur për plaçshkitjen e anijeve tregtare dhe sidomos të atyre romake. Roma kishte shumë rrugë të rëndësishme tregtare detare në Mesdheun lindor me Greqinë. Dhe pikërisht, këto anije ishin preja më e shpeshtë e piratëve ilirë. Ata i bastisin anijet romake duke u grabitur mallrat dhe duke rritur tensionet në detin Mesdhe. Tension ky që arriti deri në senatin romak.